Po video thotë se kishte të fol për këngëtarin atë që ishte ti tregu ti atë muzikën. Që këngëtari? Po ku ka ndi zhan një muzikë si ishte të fut ja bani e Albanian Pussy. Po, e tregova edhe me foto, e ka hedhë në story ai. Po shumë bukur, po tash ti për veti ç'a bane? Unë po u pisjurës, unë e di unë ç'a bëj. Tash na nuk përfaqësojnë Shqipërinë, unë përfaqësoj veten, për shembull, më shoh muaj përballë, më shoh mua përballë, përfaqësoj veten, unë në Shqipëri nuk më përfaqësoj dot. Po me shet ki një shqiptar Shqipërinë, pse ju direkt hini për Shqipërinë? Po tash puna se ti je joni, ti je joni kurse aja i zi, jo burra, kupto? Ah, tati në Ti vret. je joni, po jo, ti një shoku, një, prit, një sekond, një sekond. Drejt. Ti je joni, o shoku, ti fol të njëjtën gjuhë me ne, po tash si më shoh ti shqiptarin, ti je gjak shqiptari vet. Po, kush falet para, shqiptari a Zazaku? Për këtë Jo, shqip. nuk falet as shqiptari as Zazaku, kur njëri nuk falen për atë. Shqiptari, është shqiptari ka bë gabim, shqiptari i veti është ai më shet ka shet veten e vet. Kur e veten e vetë ka shajt, po tash puna sepse Shqiptari sa do si ta shoj Shqipërinë, prapë se prapë të do Shqipërinë. Edhe kush do kohë. Në herë ndoshta kalon Por para. ne nuk përfaqësoj, ti as unë nuk e përfaqëson Shqipërinë e Rus. Kur çaj ai ty, kur çaj ai ty, për shembull, kur të thoj Rusi këtej ani, Ta përfaqëson në Shqipërinë. Nga jeti e shok. unë jam prej Puke. Puke po Shqipëria, Puka e Shqipërisë është. Puka Shqipërisë apo puna se nuk më ka shoh mua personalisht. Nuk e përfaqësoj Shqipërinë Po unë. s'një fare ti valla, pse më të shajt ti? Po tash jo, po ti pse tregove videon pra? Ai ka qenë të fol me ty, nuk ka qenë të fol përgjegjësi për shqiptarët. Po Nuk të ka thotë qenë të mu fol valla, video. i ka thënë një Po ti repej ke qenë- shqiptar. Po, shumë ka po ku e ke ti? Hapa atë video tani një herë. E ka hedhë në story, jo shok, nuk E ka hedhë në story, po ka rin pill. Ti ishe të fol herë në telefon me ta, mrapa doli e hodhi story. Po e njoh këtë se kam pas probleme me ton, po them. Po ti a një ti për veti? Ti tash ti a je shqiptar vet? A je shqiptar vet? A djeg ty si je shqiptar? Ora un kam probleme me ta, mu më ka fut në denoncim. Po se ke probleme me ta, po puna se Unë kam rregullu, po them. O, Rus, një sekundë. o. Gjoj herë Martin, gjoj. Gjoj herë ti herë, dal. Gjë mund të më më po flas. Gjoj, gjoj. Beat man, man's way better than this Albanian pussy. Po anin muzikën sa tu, anin muzikën ajo? Ai reperi është shqiptar, Po, në anglisht. Është reper Po. në anglisht. po. Edhe i thot, kush është ki kar thot? Kush janë ky pjellë shqiptar për shembull, sikur ka Po, thënë ai? jo, ka thënë kush është ki kar, ti se njoh. Po pra, kush është ky? Shqiptar. Po nuk e ka përfaqësuar shqiptar. këtë Shqipërinë, ky ka thënë Albanian Pussy, ka thënë për reperin, nuk ka thënë për Shqipërinë. Pussy, pussy ç'do me thonë mo? Do Po me tash i doku ka shoh reperin, tash i sikur e shoh ti Noizin, sikur e shoh ti Noizin e Stresin, si i bjen tash? Ke shoh ti krejt Shqipërinë. Po no stresi është ora, nuk Po, i te kuptu valla. E njëjta gjë është, e njëjta gjë është. Po s'ka Se pse ti të përmend shoh- me përmend Shqipërinë, më rrotë karit, ore çaj ato me emër, pa ato me emër s'ka bole me shajt, ore ajo shqiptar. Po sa ta pra, ai thjesht e ka thënë, ai thjesht i ka thënë që shumë. Po puna atë tash s'kena çmë i bën atij. Ai ka shqiptarin tonë ç'është më shok. Kush është i Po, e nuk- buqir, ku e mor guximin e këtë bitziu. Tash ai e ka marr, a ka marr guximin ai? Pë, Ti janë je personalisht. ku e njoh, ore s'më kam rraf, ore. Po ka pesqia motrën pra dhe i herë ti masi pas e rredhe i Pse herë, më ma e për jash dytën. Pse s'po jash një ore. Po tash po pse më jasina se puna se ti e ke videon e nuk e kena pa në të tjerë të shoku. Ti e një, ti janë je. Po ta thush një këtë Shqipëria, mos e Po vra shumë bukur, shumë bukur. Ti janë je, ti janë je vet. Po apo adresën. Si A jara, bëj një pra, prova ti? ju, po them. Ty si janë rob ti pra? Jo, po kam qef me u pa ju, se më thosh një mund nip një adresën, këtë shqiptar Jo, më thosh një adresën. A muhabet tjetër, a muhabet tjetër, ti të shoh shqiptar, ti të shoh shqiptar. Ti të shoh, ke shoh ka ke shoh. Kam qef me u pa ju shqiptar sa të fort jeni. Po pra, po tash i puna se ti thot ti jap adresën e atij. Po, Tash i- bravo. Do ta bëj me video, do ta tregoj edhe derën e shtëpisë, i them mrena dy javë që keni shtu, edhe sot për momentin ç'të ishte, se e pash. Po tash i shumë bukur, tash i shumë bukur, ti i tregon atij Dhe po, adresën e dhe po. shtëpisë. Po ti ku i shoh shqiptar ti, pse nuk e tregon edhe ti adresën e shtëpisë? A nuk ka një Kam atë? treguar, po pse po Mos pse ja si unë? mot, O mos intrigant, ja po si ku ke ti me motre. mu, po si shko zazakot po ndë me marrë mu, shi që intrigant ti ke ti edhe. Jo, je gabim, se ai te po, fare. ai te po që të thonë ti, ti të thonë, shkoni zazakut mos më hajdeni mu. Tash ti të thonë unë jap zazakut Po, shtëpinë. po, Jap zazakut shtëpinë. Ti e ke shoh shqiptar. Ai degraduesi kam shet kur shqiptar, do kam shet ta. Ore, ta nëse shqiptar. ke shajt, ke shajt, ka ke shajt, po ke shajt, ka ke shajt, nuk ka ardh kush, halla ta bën zoti, ke shajt, ke shi, rëp, ka ke mujt, ke shajt. Nuk ka ardh kush. Po them, gjë herë lem mua shok, se unë jam kriminal, po E di se je kriminal, e di se je kriminal, po. Më masakroj. I kapi kallashin, u dal i vras i fus përpara, apo problem. Rus, të themi jo 2 minuta, tash ja, i zezaku, nuk është. E ke Një shokun, një shokun, për Mirë, edhe me bast të shokë. Sa lek do me vu bast, nuk unë se kom tregu adresën, e ke me meme. Ka shku me E di se e kam pa shumë mirë, e kam pa shumë mirë, por nuk e ki zmadhu puna. Tash nesër se vari karin, nesër se vari karin ata nuk jam do ta pranojnë më se. Po këtë e dine, por se kam shit shqiptar sa dushtë, po. Ore, e di unë se ki e shqiptar sa dushtë. A erdha dita ai Hasioni si tha më ke komshi. Tha si u zuma ato si kanë shuaj shajti njëri Hasin. Ke harru. Nesër nuk e kam thonë, po jam të thonë. Që ti kur i thot ti atij tjetrit, kur i thot ti atij tjetrit, jap adresën e shtëpisë, që ka shajt shqiptar, tash si i bje ti tash? Ti bje si ti nuk e tregon se ke frikë. Ja, 07, 07, me nivel 34 i gjyqit Dubajs. Rus, po ti mendon ti është më mirë ai Zezaku çaj Shqipërinë apo ti thash në Shqipërinë që e vet shqiptar? Do të mendoj që propaganda ti gjum se ti si e përpushi, ikare, lajnë e makinë ti. Që, shkun këti me mushka, e lajnë e makinë ti, ti s'ke që ti bësh Zezaku do vjem hap luft muti. Or nesër më se Zezaku. Që të bësh sabaj, ku ka shet Rusi, mu, me dal ti është anti, me shet Shqipërinë ti, me shet Dibrën, unë jam Dibran, me shet ti Dibrën. Ta shash në të ditë, me të pale, po shkët në mi koment keq nuk ta bëj, se s'më intereso fare ti me shet Shqipërinë. Edhe ti është i dele shajtën. Por nuk kam nevojë, nuk kam nevojë me shot, nuk kam nevojë me shot. Dali Zezak, gjëja në gjë, me dali Zezak. Prit një sekondë më prit. Me dali Zezak, jam vet, me e shajt në këtë lloj mënyre, unë me e pa në rrugë i gjuj direkt të tij. Me dali Shumë bukur. Problem. Shumë bukur. Për zotin se kam inat, me dali shqiptar, ka qenë një femër shqiptare si dilte, e shajta këtë çuna shqiptare. E një foto me Zezak, ata jas nuk e kam afundua si herë. Po, e kam pa atë gocën si del me Zezakun. Po tash ti thu me shansë Zezaku, prit. Ai, ai e got si nxjerr një kam. Zezak. Nëse i ka kam dhe burri huj. E, për një shokun tash. A di pse e gabim ti? A di pse e gabim ti, Ose tash ti thu, kur shoh Zezakun në të shoh Shqipërinë në Niku e rrej, tash kur shef ti njërin se ato shoh Dibrën, Pukën, ka do si ti ato shoh. Ti thu nuk i bën gjë. Po pse shqiptarit nuk i bën gjë e Zezakut ja bën? Po pse më vjen ma keq? Ty vjen me nini shokun, ti ja vjen ma keq me ta shoh shqiptari apo me ta shoh i ziu? A nuk ka njëjtë ajo? I ziu është, i ziu. Ha, ato kam has, po kam shqiptarin hasëm unë. Po pse ti me të thonë vllai jot vari kars, ti e kishe gjujt vllai tata, i kishe gjujt komshis. Ore, të shumë s'kam punë, nuk i bi vllai tem, se nuk jam budallë. Ah, po komshis i gju, një shirop. Si? Komshis i gju, po dhe shqiptari. Komshis i gju, i shi motrën komshiut, po puna se. Shqiptari vllai jot është në krahasim me Zezakun. Çka e ke ti dhe Zezakun xhamaikan ose afrikan? Ore, pak rëndësi ka doku, kur t'jetë e shoh një shokun, kur t'jetë e shoh Shqipërinë ose mu ose ka si t'jetë shoh në sytë, ja si motrën. Po ka më si motrën, po ta jap adresën, s'po i shko. Po nuk rrin në Angli unë, nuk rrin në Angli, të kem se rrin në Angli e muhabet tjetër. Nuk rrin në Angli. Këtu më vjen noti mu se rob shtëpi, pse s'më vjen noti se s'kan kap halo, a di sa noti vjen se s'kan kap halo. Shqiptar. A di pse, me rob shtëpi e do ku ka shqiptar si ja rob, kam një shqiptar jo po të vrasim, jo po të presim, një ke si motrën ke shoh, ton këto kost ka ardhur kush. Nuk ka ardhur kush. Rob në tjetër. Pa na, vetë ditë të tarë, ku di ti gjërat private të mia. Ore, nesër, do të ketë ardhur kush, po hala s'ka dalë ajo adresë, hala s'ka dalë adresa, se me dalë adresa të vinë krejt, po thuj ti se s'ka kërku kush, se më bëmet hime kërku kush, rob shtëpi e gjë. Jep ti ta hap adresën tani. Sa lek jep? Me rob shtëpi 5000 pound direkt. Shoj me shtëpi me kartë banke për zotin tani direkt. Po ti shive rob tash si ty. Po pra, ti shojon ty 5000 pound ti të bash kollare mu? Mos ja shihet. Mos më zof sabahu në bal tani të tërgoj ta bej. Në rrugë. Ban be. Mos më zof sabahu, pra ç'do me të thonë më. Shoj. Për kryet gjithë me kamerës, vetëm dile, po ta bëj me be, ç'do me. Po, po, unë të s'gënjej, shoh. Okej. Shkojmë privat, më shoh ato dhënat e bankës se po ti shojon. Po s'kam si me ti shu. Po ishe shan gaj, po vlla, ti jep tani lajë, një sekond, shumë. Ty. Unë më jep akauntin në rrelo, se s'kam mundësi me ti shu. Ja, je në Shqipëri herë. Jo, nuk jam në Shqipëri, nuk rri në Shqipëri unë. Ha, ti kanë ka vrë mashtrus një the në Shqipëri. Jo, thash nuk rri në Angli, thash nuk rri në Angli unë. Unë rri në Suedi, shoku jam, rri në Suedi. Tani duhet në Suedi, njëherë the në Shqipëri. Mirë, shokëllo, do të folim privat. Edhe unë do të futem ta bëj me video. Ta me video. Me video. Po tash mos i shira brava me kap të mi shira mik një 200 km larg me kap me bë video aty. Do të bëj video dhe të futem edhe në shtëpi. Ta shoh se ku në shtëpi. Ta fut mu çtu ku jam. Aha. Dal jashtë, bëj video rrugës edhe futem të rri prapë kështu. Kështu ku jam. Po puna Adel, puna është Adel. Ky janë problemi. Adel ti, Adel ti për shtëpi, Adel me net jashtë. Se tash në shtëpi, unë në shtëpi mrena nuk kam me thy drejtorit, nuk kam me thy drejtorit me të hi mrena. Po ku isha live ditën e vëlla, ku isha live ditën se na shaktivizove këtë. Si? Ku isha live që ku u futa ditën? Në shtëpi isha. Ore, po kesi një është, ki dalë edhe matë FT, në por ki dalë edhe matë FT, tha FT, kam të tre, kam të bo, kam të kthy, kam të kthy këte janë i si rëp në emra, pa erë të bo mua bete dy bashkë. Po, kam pas konflikte diku me FT, në diti. Na keni E di si ke pas konfliktet me tha, po me ata më koordinati se ne të bo këte janë emra, pa i si rëp të bo shkok të dy bashkë. Nuk vrit një shqiptar me shqiptar, ne jemi Ore, unë e di se nuk vriten, nuk kena nevojë mu vra, po puna që mos i shohë burrë, ç'të tham të thonë, por mos i shohë kotë burri çif shërë. Ore, po edhe ti të vjen njëri këtu me ta fut njëri që të shoh, që do Ore, unë nisi shoj, unë nisi e shoj për shembull, nisi shoj personin në fjalë dogu, nuk kam punën, nuk kam punën as me Kamzën, as me Tiranën, as me Elbasan, as me kërkan burrë, unë ti e shoj personin në fjalë. Po ke Kamzën, unë që atu shat me thënë personalisht s'kam shetun Kamzën. Ore, ti ke sho, burr, ke sho Shkodër, ke shko Kukse, kresh, ka ke mujtë burr. E nuk ka këtë kush gjoja në gjën të bëjë intriga dhe ti si ti. Për kryet të nuk janë të bëjnë intriga kur e grim si ke sire, për dole dhe ditë, dole dhe ditë të shoh shqiptarët me Republikat Kosovës, aty ja si fsha motrën atij Republikës Kosovës. Ku të thoj? Ku ka i di zoni Republika, aty ja si fsha motrën pill, se tha për shqiptarët, ja shkërdhefsha fisit se mos kishin qenë shqiptarët ishin të fol serbisht pillat e motrës. Të fol serbisht, të than kaku si dobro, ja shifsha fisën pill. Për mu, e zëm se ti nuk i jep, e si i për këtë zakon që po të shoh me fytyrë me krejt. Për këtë zakon s'jep gjonti. Ur, po Zezaku, ti të do live o shok, ti të do live, mos ja shi motën e ro, se ke, ku di shumë sa ku ke. Po të dalë, valla, po s'ka fan të shqiptarë. Po daljen live, ai, po ti daljen live, sa e trego adresën, i shi motrën, e s'ka nevojë për lek, hish e trego adresën, sikur e mbajnë vetën Zezak ti shi në rëp. E tregojnë adresën, thonë hajde. Kush, as nuk më ha kari rëp, kur e grima s'ka hangër kur kari për të. Po shka jep e faktin o vlla, shka jep i provën. Por nuk kam si marrë në Angli o shok. Ti jem në Angli, ti jem në Angli, ti jem në Angli ja muhabet tjetër, ti jem në Angli ja muhabet tjetër. Puna se nuk jam. Pse e gangster ti? Po të shi gangster, gangster nuk i tham vetit, po të paktën që ata si e bajnë, e bajnë. Çka ke bën jetën tënde? Ke gjithë një paktën e këtë. Kam bën, tash edhe kam bën, çka kam bën, nuk hina për më tregu se çka kam bën në jetë. Unë tregova se Jam ku të thot kin katë fort e ke, hajde. Si? Në katë fort kam dalë 3-4 herë, kemi vite, ti kemi hap edhe vite. Në rrugë të Po tregova mor vëlla, tregova nuk mund vjen Angli, thash edhe i herë shoku. Unë shku videot kanë 100k, e kanë pa këtë Shqipëri, o ba, dhe stresi ka pa. Po di, nuk e di, se pasem pa një herë, më thonë drejt, nuk e pasem pa një herë, se me pasin shqiptar, nëse, unë nuk kam që me thonë, nuk kam që me thonë, sa e... Po dhe më fol në unë shqiptar, valla, fol personalisht për vetën tate. Mos fol shqiptarët, që shqip... Unë për veti, unë për veti, unë për veti. Sikur i keni, prit një sekond, prit një sekond. Sikur i ke hi ti, edhe si, sa si puna jote, si thon, ju do gjyni shqiptar. Edhe i tjeti që ashtu thot, edhe i tjeti që ashtu, kur nuk kanë me gjyt asnjë. Nëse ti do me gjyt vet, hajde vet, një ka me gjyt tjetri. Ku di ti se çfarë menimi ka i tjetri? Ti gjyj për veten tënde. Unë gjyj për veten teme, po nuk përfaqësoj Shqipërinë në Rusë, nuk përfaqësoj Shqipërinë. Nuk përfaqësoj Shqipërinë, bile gojën shqiptarët. Nuk përfaqësoj Shqipërinë shoku jam. Nuk përfaqësoj Shqipërinë, mos ja shi motrën, sa as ti nuk e përfaqëson as kërkush. Po Ruso figurë. Unë jam Republikë e Shqipërisë. Si? Atë ke Republikë e Shqipërisë. Po da, të shkërdhef sharop ngoj. O Ruso, o Rus. O figurë, futi çik sakllomin vllajin tim, futi një sekondë. Okej. A më shoh, mu shkytë është ata? Jo vlla, jam të fshakat. Dani Lypsin, kush është ky? Pidh rropsh. Kush është? Jo, thosh se bon, se është shumë. Jo, është të fshakat. Sham bëth. Unë e ke për bëth shim. Me ka kamer? Me këtë Dani, me këtë që të na shajt. Ky Andi ka jeti ato. Po, jam për puke, jam për puke. Për puke, ha. Po. Na sheta, na sheta. Na sheta. Tani është shok Andi, ngjoj herë, ngjoj. Tani a do bësh gjë për këtë çështje apo nuk ke sen ndorë? U pa bon nuk e la me rëp shtëpia, pa bon nuk e la, po se kur kena më pa. Po kena më pa, burra avash avash i shifsha në burr kena ku bon si ja rëp. Si si nanën. Kur ka, po s'ke kohë valla, se koha hik. Po pse nuk ka kohë? Ai zon ka më sen. Sa vjeç je, sa vjeç je? Sa vjeç, sa vjeç jam unë, jam boll, jam boll. Po jam boll. Po. Po tregoj, po ha, Po tregoj. mirë sa thoti? Ku e di unë se s'njoh unë. Ti Po- pa fytyrë je këtu. Okej, pa fytyrë s'e hapi dot, s'e hapi dot kamerën, se s'kam followers, se s'di, as me hap nuk e di hera e parë se një quest live. Si si e ke emrin? Hondi, te lexu. Mbiemrin? Tash mbiemrin nuk kam dalë me tregu certifikatin familjare të teme. Të me mbiemër e. Si? Gangsteri del me fytyrë me emër E, mbiemër. gang, puna se puna është rus se nuk ke ndjerë nuk jena të muhabet bo atje. muhabet privat, nuk jena të bo muhabet privat. Privati, Janë po ti tjetër tjerë kanë- vetë, po po ti lajli këtu. Unë Po ke pra, unë privat. thash, nuk kam nevojë, nuk tregova, thash, nuk kam nevojë me tregu emrin mbiemrin live-un. Jo, ke nevojë përderisa je i A, a famshëm. je të prezantuar ti me emrin mbiemër kur ke hi në fillim? Unë jam famos, ti je ndryshe. Apo, Je apo jam. si, po pak rëndësi ka, Rus, pak rëndësi ka. Si je famoz, si je famoz, nuk ka Po, rëndësi. mu- Qa duhet emër mbi emër, vlla, i ka dalë me fytyrë aty. Qa lidhje ka? Po, Po pak do mo. rëndësi, të kuptojon që ka dalë me fytyrë, të kuptojon që ka dalë me fytyrë. Rob ky rusi qin s'ka sharët. Ore, Po, valla, unë e unë me di që, fytyrë jam, që nuk ka ti shok, ka ndjerë- shok, Me ka ka fytyrë shok. ka sharë, i ka hi rob gjithëve. Ka qenë njoni, gjo, e kam bo me njoni me, me shinin Dibran. Ai është gjithë kali i madh. Ka se di muj ditë të bo mu presione na për komente kështu sikur thu ti. Vite edhe këtu guest pa një pezhe to. Jo të Mhm. bëj kat, jo të bëj aton, të bëj Jo, aton. unë nuk kërcënova, nuk Prit një kërcënova, nuk sekond, prit, kërcënova. jo, jo, nuk po them gjë, gjë. Me kërcënim është që që me kërcënu, jo po i jap 5000, po jap adresën. Jo, Jep- të thash, ti, jep thash, ti, adresën. nuk i thash, nuk i thash kërkujt, nuk i thash kërkujt. Unë thjesht, thjesht thash ty, më jep 5000 pound, ti jep 5000 pound, sa thash, më jep 5000 pound. Ti jep 5000 pound, trego adresën shoku. Po, po shoj pra. Po pra, unë thash ty, nuk i thash kujt tjetër, nuk jam të Okej, kërcënuar, shoku, dy tregova. diuanë, tu të tregoj adresën, Si? gjyna tre diuanë, është. Po prit më brother, thash, folim privat. Po shë privat, po valla, ta të me lejë, ta të kena kohë. Mësë bani, bani, mësë senet dhe ti selekton. Puna se e ke sot për sot, marroj sot. Thank you very much. Ti me bankë connection. Duj Aura tani. një euros, aura një euros. Që kam me të bërë nuk... Valla, tani bëni screenshot edhe hajde. E, po Karim Pedros. Allah se pas ke shumë llafe edhe ti. Jo, më rëp, jo, nuk kam llafe, nuk kam Po llafe. gjuj, ha gjuj, po pse si gjuj? O shoku jem, nuk kam shapjedhin e rëve mi i ban, se nuk ka shoh. Nuk ka shoh, më përsa një tregova dhe herë. Po e ti o vlla, o shoku im, ti vetë the i shqip sharop. Ore, thash e shoku jem, thash e shoku jem, qëse më shana i mu, pra syve ja shi motrën pjedh. Je ato o vlla, mu, ti the, O- a unë a zazak me tregu adresën, s'e kuptoj. Ore, thash, ti të thash për Zezakun, thash nuk përfaqësoj Shqipërinë nëse ka shaj, të thash ty, të thash Je ty. më zazaku, s'ka intereson zazaku, o vlla, gjymi tre duana të jap adresën time pra. Po dil trego adresën e po ti gjuj unë. Po ku di shkon Gjuj, pa kallarin po, ti. me vetë, po, okej, ja hape kamerën vetë tregoj se ke Po unë të kontë. tregova pra, të tregova pra, dalim kamerën privat, dalim kamerën privat, hape adresën tim privat, nuk po se hapi shto, dalim po kamerën se me hapi këtë shto. me këtë TikTokun ti ke Tash i shive rëp, tash i non, shakarin të bajon tash i. Po shoku im, do dalim kamerën unë me këtë komentues se këtë mashtrojnë njerëz këtu. Po tash i që të thotë shoku, ka mashtru, kush ka mashtru, jam të thonë. Hajde dalim. Okej, mos e kone të gjujt 4, gjujt di para, edhe di gjuj mrapa. Edhe ti të mbash prapa mu kollarin, si i shive motrën pjedh, ku karin ta ka, ku karin ta kam besën unë. Po ti the gjuj 5, o vlla, unë po them. Unë 5.000 thash pra, pound. hajde në kamerë shoku jem, trego adresën për krye të rëve direkt një select, nuk kam nevojë hiç. Po në kamerë je, ja jam shtu, ku jam shtu më shoku, ku jam? Ore, hajde në kamerë privat o shoku jem, nuk kam nevojë me tregu emrin mbi emrin, me dalë këtu me Po pse më shkujtën privat pra, po erdhe live pra. Qish, Po në privat ti nuk ku hap një herë ti mesazhe, sa herë kam bën koment oros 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 hiç. Se kisha kryet me lexu një herë. Po komente e ke pas sa komente shojnë, i kam bloku këtë komentet, se s'do him me komente. Na po tash si më ja bën. Po si Po, shë. aty janë kanë mi komente, do të hi unë ti shoh këtë komente, do të shoh kush. Po Në tash komente këtë fantazma janë atje, nuk të vjen kush nga ato komentet e re. Gjoj e, gjoj. Mhm. Ti o vlla, gjuj shtuna, sa ke me gjyt, sa luana do me gjyt. Pa më se rregulloj mbrapa na trego Ah, adresën. thuj shtu, thuj shtu. E rregullojmë na rëp shtëpi e 5 lona po ti shërën veç si ta adresën ti. Okej, shoni luan paradhënie edhe 400 mbrapa. Si? Shoni jonin tani edhe dalun Po tani me me rëp shtëpi pa sharëp të shtëpisë se di se nuk e tregon adresën se për krye të rëp e fille Valla, shë. ti a ka kone ti gjyt 5 5, a the ti gjyt 5, Po pra, jo, thash, të shej 5000 pound, thash me bank. Thash të shej 5000 pound me bank. ke, po ti, a ke lek në bank? Po. Exchange në sekond që atje edhe i gjushtu. S'len bankën, mos gjuj 5000, gjuj 1000. Gjumë, jep prova shtë. Kare, më pella, shok. E po ta ul, jo, vlla, 1000, jo Po, jam të 5000, të marrë veshën se i të deshë ma ul, jam të të marrë veshën se i të deshë ma Po. ul, po puna se nuk kam qef me hangër kollarin në rës, kjo është problemi. Isha kollari, ti po të gjithë fejet, ti gjuhën 1000 paradhënje, edhe ke dhe publikën nëse unë s'tregoj adresë do thotë se ma barikarin. Ti s'po i gjuh direkt Ti keq. si motrën Unë pjellë kam Rosani, fitim. ti thon tregojnë adresën e karin pjellë nuk E, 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 Ja di- shira e, di kreta, Ke e, hapi di herë ke mopsin, Shqipëria. e burr ke hapi herë mopsin, e burr. Dhe njerëzit o vlla, po ti s'pas ke lek, po lek korr, jetë Kush? po pa lidhje ti. Ti për kryetërve sa për lek nuk e rroj karin më rus. O gjuj, po ha, po mos më rujt karin, më konë kishte gjujt në gjoshë. Po për shumë me ta Jo, gjujt po, më ma shoku. vetë. Unë të tregu, unë të tregu se kam hall me të kap, ti thu me çu me çu lek ty për shef, si i shive motrën Ti pjellë. e pa si i kare i ti unë po Ha? të them kalë ta tregoj live, ti të dhon shumë llafe ti. Po ti si fsharap ti dele A do me tregoje bo live pra. fama, a do nuk Pa, bëhet për dele fama, tregoje nuk bëhet live pra. fama me mashtrim o vlla. Jo, nuk merr, os më hakari Ti hiç për thjesht famën po të thash, degjeneron na. veten. Po Kush? zotën po degjeneron veten. Për zotën jo hiç, për zotën jo hiç, dile trego, Po dile je, po trego je. ti. Po Po dile trego i si fsharap Po të ti bot. s'jep gjon, o shok, ti s'jep gjon. Po, se ti- po ja, Gjujt po një thonë, avion, ha, tash gjujt një pse s'ma avion, ke besën ti, pse s'ma një ke avion, besën? një avion. Një sekond, pse s'ma ke be, pse nuk ma ke besën ti, pse nuk ma ke besën ti? Po vlla, pse gjuj një avion, gjuj një avion. Ti? Pse nuk ma ke besën Po se je ti pas shi një më fakt hapon? ti. Po ti je shi pas më një hapon, fakt. po dile ti Ti të tregosh jo se të Prit një trego sekond, po, prit një sekond të shoh, prit. Ti the gjuj 5 5 Po, 5000. shumë bukur, dil trego ti Gjujë që se një ta paradhënie, besë. Dil ti, dil ti shtash. Okej, shumë bukur, dil ti shtash. Edhe unë gjuj avionin, gjuj lonin, ç'a dosh ti, tregoj një tabelë. Zgjys tabelë, zgjysën e tabelës. Po pse se gjut njonin tani edhe të dalu. Po jo. Ta të Po besoj se je të sikur s'ma gjujt ke besën ti, sikur nuk ma ke besën ti, as unë s'ta kam besën ty. A kupto? Po e ti pas ke shumë llafe. Jo, nuk kam llafe, thash, dil trego gjysën e tabelës, po gjyjën lonin e Po, parë. po. Si, tash i Po, shi. e, fakt të shteja se të edhe unë, të se shumë Jep edhe llafe, ti një fakt, pra, jep edhe ti një fakt, dil pra ti një tabelë ti tash edhe trego gjysën. Ja, ja, të o zot na roj. Gjë e këto. Gjë. Gjë i hen, gjë. Ti, nëse je burr, ti, si thu, unë jam kështu, gjuj një avion o vlla, po them luan, avion. Edhe ti nëse je burr, shko trego gjysën e tabelës se po ti gjyjën ty. Po të shteja the pesa njerëz Po pra, 5000. të tregova 5 lona thash të po ti Po ti- shajun. Shko po ti trego s'ke ti gjithë gjysën e kur bën tabelës. nivel tada, mos e me nivel 5 a koni shqip Po, shër. Mos rroj karin, nuk kam shku ti një herë ti gjyt lekuj. Nuk kam Po ti shku një s'ke herë ti kojnë, gjyt vlla, të trego ti se ke kojnë, se ti s'ke kohë kojnë si atë, pse gënjen? O të tregova, për tha, të shoj me bank lekt, të shoj me bank lekt, shoku e më shoj banin e senet, ata sort kodin që janë ato budallishët e Anglisë. Hape kamerën e Po nuk kam si si karin me hap, Hape kamerën e trego bankën. po nuk kam si karin me hap, se nuk kam si dreshin, se nuk më punon. 40 follow kam. Si mirë thot ki policia e shtetit, je tu bën si e loku. Rusu don me të bën, thot sikur loku, me që tha Luan, edhe nuk më Për kryetarëve as nuk e di se kush është loku, as se kush nuk ka. Unë më thash edhe një herë, unë përfaqësoj veten në shoku jem, nuk përfaqësoj tjerët. Tani o vlla, Ata di ti, po deshte. Nëse je burr, nëse je burr, gjuj një avion nuk po të kërkoj Gjus, edhe ti, a je burr ti? A ma veten për burr ti? A ma veten për burr ti? Po dal borxhi ti shif sharap, çdo me të bë më shumë se ti kone mashtrusëre. Për tash, një sekond mos më shaj mu me rëb, e para punë, se ti shkërdhaj tanë rëb të shtëpisë për atë punë. Një shokun. A më shava, a më duk mu? Po të budall, nuk shava unë rrot kari me rëb. Ne vaj kajnë, le, na bëha halal pra. Tash më Ne shajte. më shaj kose shajti kush ti të budall. Ke ç'kuptova tash ti të shaj në koment. Jo, nuk të shoh si koment. Sa bukur. Thash se më shave, thash se më shave kot. Po jo, ore, po ti pas ke nga trumbe. Jo, nuk. Tani nuk kam. e bëjmë kështu. Gjë, e bëjmë kështu si burra. Gjë. E bëjmë kështu si burra. Si burra, ço ti, dil ti, Prit të një rregoj sekondë, të tabelës. Prit një Për sekondë. kokë të vllajt sekondë. Rus, për kokë Ti vllajt thëshe me Rus, dy po nuk ti stacione. shova 85 të Rus, po nuk ti shova 85, vetëm dil e tregoj gjysën e tabelës. Okej, ti do me të shu 5, ti vetë shoh për momentin shoh 1. Po dil pra, po dil edhe ti më jepi provë, pra i shif shërab, dil edhe ti më jepi provë vlla. S'un ti shoj kot mos ja shi motrën në borr. Po gjuj, Nuk po gjuj ndryshoj një fort. avion para, shoh Po para një shokun, një shokun, si thoti, si thoti. Një krime, shoh, gjë janë gjë. E zëm ku bën një vrasje, një vrasje ose Aha. s'është gjë. Kur bën një vrasje, ti thon një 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 sekond, një sekond. Para vënën, gjë janë një sekond më bën. Kur, okej, ha, fal. Po si me të besu unë, ti me nivel 0, si me të besu Unë të- se me të besu unë. Unë të tregova, të shoj lekt për bank, i kalojnë direkt Okej, kështu. okej, më shkruajnë privat, më shkruajnë privat edhe fut një pak live edhe e bën me diskutim. Po, shumë bukur, shumë bukur. A, Ti a je pra, burr? Jo, mi Një prap. shokun. Prit, një Jo, sekond. Pa, A je pa, burr? pa, shu, këso kët, nuk ka gjë. Një sekond, një sekond, prit, prit, një sekond, pa je burti, a je burti me Ja, dalë ja, ti po me tregu gjysën e tabelës. Po pse Gjysën e tabelës. Po ti je burr, gjuj gjimsët e atyre. Po tashi, sikur s'pa ke besën, ti s'ta kam asun besën, o shok. Po ti s'pas ke besë, po ti s'pas ke më duket, pa hajde, ku ti kesh hajde. Pa ikare se ti qenë ke kot. Pa ikare, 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 ti s'ki s'ka kokoleku e bë kot, të bë kot, të bë mu. Pa ikare, ti, është se të kalon bari, thot me viksime, po në shtëpi bari është më, po gjujti, po qa me gjujtë, vlla? Pa hajde folim privat, po le privatin, vlla, gjuj, shtu është gjysmën, hajde privat, ose do të shkujnë privat. Pa ikare, ik, si shive rëp të mpjeth. Eshe po policia. Ik njëre, ik, po ikare se sa, unë i them, gjuj gjysmën tani, ki thot, je pak shumë. Pa ikare, ose të tregoj ti, vlla, ti gjuju. Deli tregoj ti tabelën se kuj po gjuju. Ua ti ikë se s'du një shimpan, ti ikë të shi sa ratë, është taj, ikare se po të bëj mute këtë, ikë, ikare intrigant. Te një shimpan, po ti as një shimpan s'ke. Njerë tha 5000, tani ratën 100. Ikë mos po të shi një shimpan shumë mbjell. Ikare se s'të fus mo live, ti do ke famë, ti do ke famë. Me të lafe paska, ikare, ikare, shi kura, vlla, shi sha gratë e ra. Tha 5000, 100 tani thot. Shi kura, pa ikare, ikë. Ki as 100 nuk i ka. Po shka sa gjuj, o policia shtetit, me nivel 0, me nivel 3-shi, 3 lulje ka gjytë këti shkreti. 3 lulje ka gjytë. 3 lulje ka gjytë, thot, shia rop në mpjell. Me rop shtëpia, i 3 lulje ka gjytë, s'ka gjytë kurrë njëtën e vet ai Luan, o shok. Ti ç'a bo?